Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Të nderuar shikues, ju përshëndesme, si gjithherë jeni me emisionin Vlerat e Folklorit në televizionin Festina. Kësaj radhe, për dallim prej emisioneve tjera, do të realizojmë një emision në Kullën e Liris, këtu në Reçak, Kulla e Liris. Dhe e falenderojmë Abdullah Muslijun, si menaxher i Kullës, i cili bashkëpunim me Musli Ahmetin, jo një udhëhes, po udhëhes i ansamblin folklorik Kastriotet nga Ferizaj, dhe ja mësuan që të realizojmë emisionin këtu dhe falenderojmë shumë. Folklori është një thesari pashtershëm. Folklori është një barsi kulturës. Folklori ka qenë edhe i rapsodve në përdarsma cilë të kanë bajt historien gjallë me shekuj, por edhe i ansambleve kulturore apo i grupeve kulturore, shoqërive kulturore artistike, e kanë pas një gjithëherë një barë në kona ndryshme për të arruajt dhe kultivuar për generatat që vinë, po edhe për kulturën tonë me një thesarë, si thash ma erët, një thesarë të pashtershëm. Kësaj radhe i dëshirojmë një mirë se ardhje, apo mirë se jo gjetëm Musli Ahmetit, udhëhesi ansamblit Kastriot nga Ferizaj. Kësaj radhe nuk do të kemë bisedë për tema tjera, kemë vetëm për ansamblin punën dhe kultivimin e kongës Mirfilt, me një karierë të madhe, mirë si ju gjetëm Musli. Mirë si ju, mirë si këni ardhë, ju përshëndes juve, televizionin Festina, teleshikusit, falenderoj, falenderoj edhe për gjecit Kullës Liris, që ne mundësej të realizojmë këtë emision. Falenderoj edhe njerë shumë. Abdullah Muslijut. Kemë gjeneratë ndryshme dhe do të lasmi pak ma vonë me Musën për punën dhe kultivimin dhe aktivitetin e tyne, me një kohë shumë gjatë, me një amën të madhë, Kastriot e Ferizajt, por pjesë e këti emisioni është edhe Ferizajasi Muzafer Osmani, një autor i librit të anekdotave të veçanta. Veçanta, mirë se erdhën emisionin tonë. Mirë se u qita. Muzafer. Ju faleminderit për ftesën. Është edhe kënaqësi edhe privilegj me qenë në këtë emision të vlerave të folklorit në përgjësi, në veçanti aty kur performoj ku jam në mesin e Kastriotëve të Ferizajt, e cila është ikonë e Ferizajt. Mirë po edhe doshta me që jemi këto në Kullën e Liris i rrethuar me të gjithë soleset e Ferizajt, fillimisht doshta me i përshëndet të gjithë teleshikusit e radio e televizionit Festina me një përshëndetje anekdotike të malësis mave. Atje, kur shkon musafer, i zoti shpis e ngre dollinë dhe i thot, mirë të shkelt kama e mirë të folt goja, sa kofsh e rënëfsh, ti që i rrëdhe në këtë ditë lume, në këtë ditë gëzume, me jeshu këtë ven e këtë kuven. Musafiri në shenjë respekti për të zotin e shtëpis e ngre dollinë dhe i thot, armiku i kësaj shtëpie koftë për të detit zi, me një kasoll me kosht, si mrena si jashtë, e këto fjallë ju kapshin, si balta gardit, si larushku dushkut e si samori mushkut, bravo, si vena bardakut, si mjalti mustakut, i boft mirë stomakut, e ju rritnerat zotit konokut. E na për ngrem një dollinë me duar trokitje. Muzafer Osmani, një krijues, çka nuk i përket profesionit tillë, në lamin e jetës, ka tjetër profesion, a kjo është një drejtim i yti me një fjalë që ta bën zemra, po fillimisht po të përgjigjojmë për librin, edhe nisja pa kallëzon abur tash, çka të shtyni, më mor me anekdotë aty i përket një profesioni ke tjetër. Në anekdotën e kam mbledhjen e trashëgimisë gojore, letërsisë gojore, e kam pasion, mirë po e kam kuptuar vonë, sepse edhe vetë si profil anekdota është që e don një kohë madhore, por me kuptu si pasion dhe me fillu prej kësaj. Sa i përket kësaj të rreth profesionit si ekonomist dhe me qenë mbledhës si trashëgimisë gojore, kësaj letërsie,
është pak e çuditshme, po pasioni kur e don diçka i tejkalon gjitha. Bile shpeshher kur mbysin si po kalon me profesion ekonomist dhe me anekdotën në pasion thamë se me profesion një martue, së shëri se 4 orë mjerëve me te, dhe se sa ja arrita, ushtroja atë profesion, dhe më thonë me saksi dhe me profesionalizm varot me vlerësu dikush tjetër, mirë po me anekdotën jam fejue. Edhe këto nuk e qesë, onë është vazhdimisht e qeziti ka pak. E kur do më martua me këto? Mene që martesa me anekdotën, po flasme me metaforë, do të ndodhë pasit të të kaloj në pension. Apo, është shumë e mirë që kur t'jem pension, pasaj të merëm më intensivisht me këte. Ekonomia largohet. Largohet ekonomia, afrohet anekdota. Anekdota. Zanafila, shka të shtyni, kusht të frimzojnë këtë drejtim më morën, hajde se... Me të drejtën... Linë t'i shka? Absolutisht. Gjdo gjo e ka një filesë ose e ka një asyje t'i shka. Siri, në fakt edhe në këtë moshë jam, unë nuk i takoj shumë brezit të odave që kemi nejtë në për oda, më thonë është brez pak më ri, po qaqë sa më kara me nejtë në të odën time në fshatin Ravic, më pëlqenë të shumë kur bashkëbisedusit, kur folshin ata për mes meseles, në mënyrë me mjeshtrisë si ja gjenin venel, ose si që mund të bisedoshin, dhe më thonë me minuta tonë, pa e qitë fjallën në mënyrë të direkte. Dhe këto e kësha posë, po ma shumë në të kohë, kur kam qenë si ri, më ka pëlqy për shkak të humorit, sepse isha i ri dhe nuk e kuptosha mirë edhe mesajin dhe porosin që e ka. Pasaj, me kalimin e kosë, një ndërfaktor të është, sepse baba imi ndjerë më kalon një numër të konsideru shumë si anekdota në dorëshkrim, i ka ditë i ka tregu Rajf Osmani. Është ka qenë mërgjimtar për 30 vite në Gjermani, dhe mi kalon si trashëgëmini pjesë të shkrume, i ka ditë dhe ka qenë gjeshtër i tregimit. Mirë po në moshën, sa shkoja ishte në moshën, isha në moshën 27 vjeqë, dhe nuk e disha që do të vjenë një moment, dhe më thonë që do të merë intensivisht me te. Dhe them të drejten, mos të bëmë shumë egoist, flasë për vetën time, kur ka dollë libri, ja këmë kushtu babës dhe nonës, dhe më shdokë së kur është rilin në baba jemi. Në bisede si për ke pastonë se edhe prej prindit nonës je frimzu pak a shumë. Absolutisht edhe nona dhe më thonë që vëllimin e ty dytë do t'jenë disa anekdota ku është si tregimtare në una, saj për këtë frimzimit nuk do t'ikë pa i përmend edhe disa bashkëpunëtor të ngushë që më kanë nëzit, sepse jam hamen të filloj, apo mos të filloj, pasaj një rol transishëm e zonë edhe tregimtarët, që për mendimin tim, janë aqë hisën i kësoja më në këtë vëllim, janë edhe tregimtarët. Janë dikun bi 25 tregimtarët, e është dy recenzentët që kanë bëni punë të jashtëzakonshme, profesor doktor Emin Kaboshi dhe profesor doktor Faik Shkodra, është redaktori librit profesor Sami Islami, pastaj janë disa bashkëpunëtorë të mi që më kanë zi dhe më kanë frimzu të vite i rritek. Pa dollë të këto tjera tema, të anekdota, a edhin, sa i ke përfshin anekdota në këtë liber, sa i ke botu? Në këtë vëllim janë të përfshin e 300 anekdota, e kam edhe një numër sosh që jam në pregaditje si për të për botimin e vëllimit të njështë. I kitë gjitha treva të autorëve të ndryshëm? Fillimisht, i është një numër i konsiderushëm. Apo pleçnarëve të ndryshëm? Një numër i konsiderushëm është i fshatit prej Kavi, prej fshatit Ravic, pa diskutim se zonë ven transishëm shumë anekdotat nga treva e Ferizajt, po është një numër sështë i mbledhë në, thuja se në pozitën geografike në të gjitha venë ku flitet Shqipë, e kena Ramadan Shabanin, e kena Tahir Berishën, Dërvish Gozhulli, i nërumi dhe shumë i respektumi profesor Anton Qeta, që ka bo një pun të jash zakonshme, ku është i ndërtëparët, këtë gjini letrare, këtë letërsi gojore, nga që është nga e falmja e ka qitë në letër. Sëpse dikur anekdotat bartëshin në për odë, sëpse oda ishte bendi ku të regoheshin. Mirë për vitët e fundit, oda e ka hum funksionin, sëpse është krejtësisht e natërshme, sepse dhe stili dhe mënyra jetës kanë ndryshu, mirë po tash po bartën e mira që po bartën letër dhe është edhe një numër i konsiderushëm i autorëve tjerë që shkrujnë anekdota dhe i qisin letër. Prej gjithë tyne që i përmende, a kënë nëj autor të rafshet të Kosovës, të Ferizajt? Pa diskutim, është... Kësaj marsijet në redimës, jezërcit? Pa diskutim, është i ndjeri profesor i sen thaci që ka bëndë një vëllim me tregime anekdotike, është profesor Imre Musliu, është Muabe Sodovina që kalon gjurëm të jërë zakonshme dhe e ka një vëllim me 1.000 anekdotë. Për malësijës Zhegovës të akit e kam? Prej anës të Zhegovës nuk kam, mirë po tash e kam shtrinjë rjetin
Tash i kam disa që mi kanë dërguar që janë përgatitje si për të vëllimit të dytë. Po kam diçka të Gjilanit, ka pos burat meqëm, edhe urtar, ka pos edhe preçnar. Malësia Zhegovësit të përfshin prej ramionet e të Graçanica, Malësia Zhegovësit, Gjilan, Lipjan, Ferizaj, një pjesë, Vitinje. Zonë që ka kishë Napolja, qashtë. Slakovësit. Tash, kur jem të këtu autërsia jote, a ki tuat anekdote? Tani tek trashëgëmia gojore ose letërsia gojore se quhet, sepse kjo dihet që është shumë e vjetër se letërsia e shkruar, zonë vend transition Barsit e trashëgëmisë që i përmena ata më herët, domethënë prej Binakalis e Mëtutje, pastaj zonë vend transition studiusit, nuk do të harrojmë profesor doktor Mehmet Rukiqin që ka bën një punë të jashtëzakonshme, është një studius i mirëfillt, i ka mbi 10 vëllime me anekdota dhe 2-3 biografi, autobiografi të Barsve të trashëgëmisë, pastaj vim tek mbledhësit edhe përzgjedhësit. Unë jam si mbledhës edhe përzgjedhës. Mbledhës sepse për këtë vëllim i kam pasur mbi 500 anekdota dhe janë kategorizuar vetëm 300 se plotësojnë atë kusht kanë konatësin anekdotik. Edhe tregimtar deri diku, domethënë i anekdotave, sa i përket asoj që pyte jam si krijues apo i kam të mia, është një numër shumë i vogël. Janë talent të veçantë ata që arrinë me e kriju anekdotën. Shumë e vërtetë. Sepse edhe ai që e tregon, edhe ai bashkëbisedusi e kërkon një zgjuarësi të jashtëzakonshme. Sepse flitet me metaforë. Për shembull, një ndër ta partësit e trashëgëmisë ose krijuesit është Dërvesh Gozhuli. Dërvesh Gozhulit e dhamë njënit kryes shumë, edhe shkon sepse ai është frymke. Shkon me i fryjë, thot, dërvesh, he, thot, jëmë në halë, po më dhamë krytë. A mërë, thot, se të fryjë une. I fryjë në dërvishi, edhe jepsu, ku me thonë, 10 dinarë. Mi po mas një ove, kur e takona i, thot, mërë dërvesh, janë se këtë kuftë, pse? Po ti mi mora 10 dinarë, sen së mla, thot, vëllohi, thot, e këmë di që s'këmë bëtë buhaj, pse? E kështë e kryjtë e forë, se ka të fryjë shanë ty, ojri mu këthej ke prama. E kryoj minera të para të. Mësë unë altash, e njëse, preki, gjitha, është të pa mundu na ti të regojë sante, mirë po, spoku, na freskon emisionin edhe ensemblin, po edhe shikus ti freskon. Këta e dojnë venin mi hopë shteko, po kur je i rrethum, thash edhe njëherë me gjithë këta solist Kastriotit Ferizajt, pa diskutim se shteko është i hopën dhe i nesër më njësë me tregu anekdota. Kur pak më parë e posh musën, se si që rëndë e gati e shoqja, më kujtu një anekdotë për femrën. Menin e i ku eshin, po bisedoshin për femrën. Njoni që s'me nëjke heq, tha, rëbur, tha, që po bisedoni për femrën, tha, po tha, gruja, tha, o tha, si këpuca, tha, kur dushë në rënë, tha, kur të bëndë bajet e në rënë, e mërë prejen. Ishte një urtak i meqëm atë, edhe i thoni, e thënë, që mërë shka po folë kjo, pëse s'po reagon, po tha, që me reagu, dhe bur, tha, kjo, tha, qashtu me në, tha, qashtu fol, tha. Për ato që me në, tha, me kom, femrë është këpuc, po për ato që me në me kry, tha, femrë është kurur. Në femrë është shqiptore që është kurur. Bravo, bravo. Thank you.
Tash këtë ka edhe anekdota pak të humorit, por ka edhe filozofike. Pa diskutim, domethënë. Kan thonë me temë. Femra pra po shkojmë te femra, te ajo e malësisë që e the ti. Ë anekdotat bile tani i pëlqej më shumë ato që kanë karakter filozofik dhe që kanë mesazh dhe porosi. Njeni prej dibre shkon në gurbet. Skomja e qoj, sa u mbartu e shkoj në gurbet. Mas një kohë, bë pari blin një 12 lira. Edhe e bëj pogoqe, se një shok i vit i vete veke për dibrën, prej atjeshit. I blin këtë 12 lira, e bëj pogoqe, lirat ishtin pogoqe. Edhe i thotë, bëni thotë falat, thotë nusës, edhe thoi tha, viti ka 12 muj, hana është e plot. I murë kjo për rrugës ka veke umë tu, edhe lakmoj e qili ka bërë, pogoqen me hangë njësop, kur për shë e një 2 lira ndë. E hangër pogoqen, i murë lirat ishti i qep. Kur erë thë kjo zoja fisnikja, i tha të folat ka bëburri, veç më ka bërë një porosi, i tha, vitit 12 muj, hona e plot. E murë fisnikja, kur e qili pogoqen, e kuptoja e mesajin, që për i thot, për i këshyur veç 10 lira, e po që si janë 2 lira. Plus hona e plot, e po që i pogoqja e në hangër. Kur e rënë me shku këti për ku ishte ajnë mërgjem atje, shkoj të kjo zoja, kjo tha, bëni të fola burit, thuj, viti si shkon du më të mujnë, edhe hona, si shkon e plot, edhe jala i porosi. Shkoj kjo kur shkoj e takoj, po i tregon kështo, e kuptoj aj. Në ziri ko burë, mërë tha që në birqeni, në pas këtë rathutha, në pas këtë vjedh, po donë me Evropo. Në të moment i kujtu këtina, tha, nalbre tha se më ka dhonë, tha, gruja jo, tha, i porosi. Fol, tha, më ka thonë, tha, bënit fola burit edhe thuj, për hatër të syzezës, mos janë zërë sytë korbit. Sa e zhjut kjo, mos janë zërë sytë korbit. E kuptoj e tha i falë kofsh, tha, që ti se lombe, tha, se ty sot kësha vrojë. Përmen autor të kryus të me një fjallë, i të prekmi ka pak... Temat. Temat. Tani anekdotat zakonisht kanë temat të ndryshme,
e mira është që i pëlqejnë të dy gjinit, të gjitha profesionet. Edhe për situata politike edhe, për ndërmije kanë pasë. Po, absolutisht, pas edhe për situata politike edhe zakonisht kanë ma shumë, e zonë venë ma shumë kur lidhën me aktualitetin. Për shemëll, në ta që kemi, dhe më thonë, e shohëm se parit tona se cile të ushty me bryla kush është ma i pari. Një anekdot që ka ndodhë para 5 dekadave, e gjonë aktualitetin edhe sot. Për shemëll, porosia e Tahir Berishës, kur e vetin, kur do të shohëm Selametin. Thotë, Selametin do të shohëm kur të dojmë shoqi-shoqin, sos për dojmë. Kur të dim, sos për dim, edhe kur menën të qesëm para i natit. Sa e bukur dhe është, su kur ka ndodhë sot. Tjetra analoge me te, ne kemi Adem Glavicën, një patriot të jashtë zakon shumë. I njekun prej Udbës atërshme, migron në Australi. Martohet me një nuse që nuk ishte shqiptare, dhe ja tregon traditat edhe ranin tonë si që ka tradita. I shkoj një do musafer Adem, baset Adem, aty, shqiptar, nusja ti i bëj ka i kafe. Po kur i bo një kafe të thirët e dira, tha Adem, tha, folë, tha, e këmë bo ka i kafe, tha, po këta mishtë të tha mënyrën se si jo nul, tha, edhe për nga mosha nuk pedi kush është më i vjetri. Më i vjetri, da. Kur jam ja qitë spari që mos të koriti. Po Ademi burri me që. O i gru, tha, po këta shqiptar janë, tha, që tja ku në dusha se tonë për të pare një vetën. Për të pare një vetën. Për të pare një vetën. Bravo. Bravo.
Kosovën pushka, po të zohet nana. Kur Kosovën Rusja, po të pintu pana. Po të kërset pushka, po të zohet nana. Kur Kosovën Rusja, po të pintu pana. I shkamionit, Musafir. Këto kanë kuptim të madhë. Absolutisht. I shkon njënit Musafir, edhe i zotë i shpise e prite e mirë prite e shtimit e ut, tha, mas një kohë, vjen një shumor. Tash, ne edhim që shorë dhe pyllit, po në fakti kemi thonë tonë shumor dhe alo shtonë e përdorën. Tash, i zotë i shpise tonë ma abet e në ngrej ka kështë shumori, e s'poj bo ma abet këti mi kutiq, prit s'ka, prit s'ka. Dikur filloj këtina me ju në zezhok, e tha, mërë me këmet veti shka, tha, fol. Tha, shumë duhni me këtë shumori, na. Shka zotën tha, duhemi që atë shumë tha si veç gjumi që nga do. No, tha, po me të vetë dishka, tha. Po mërë folë, tha, po nonën, a e ki gjollë. Ja, tha, më ka dek, tha. E bre, tha, sa po më dhimësh. Tha, pse? Po, ta kështë e post nonën gjollë, ta kështë marru një shumë orë të vogël, ishe kënë është të rëzhme ta. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njërë shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjendëm vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Oh, you're shining.
Neve na duhen hala shumë. Kemi edhe raportet gjini, mes dy gjinive që ndohen. Ti shka i ke përzjedh, më së kurse. Burë e gru, e kishin një djalë. Këtë në herë fëmijët, kur kanë pas të lashe ka pak, i ka qutë e mjeku, si ka po hajri, i qëshin të hoqja mi fri. E qojnë të mjeku, në herë dy, nuk i po hajrë, e merë, burë e gru e qojnë të hoqja, i thunë, vëllaj, që këtë djalë tam në të negatë, nuk po kryu të kajtë. E këshirë hoqja, tha kom sysh, tha po i fri po në sysh. E murë kjo nusja, e ulin prehen, djalë, e tash hoqja pi fri, i për një seshkone bukur shumë. Tash, ka i fri kjo hoqja, asaj lushin të lozat, tha aga hoqja, he, tha. Fri thmi, tha se gru si frione. Jem një fisnikem, se kondushen, bon shumë jetem. Që sundoj po që ta armike, drop një krajla, bon kem betem. Veç një gjak i ka shqiptaria, për atë dhe bashk dhe punoj me. Hej, vini djemo, të skëndër me unë, me jak të i onë dhe Shqiptar o vetit i ton Për njëri oja kur jasot Nikem zemrat prej që likut Sna dëm kushkur jem bashku me Do t'ja dhe poko kënar mikut Nuk duroj mo jem trom nume Hej, pini njemo të skëndër me Reza Vlaza, kur ka kënu me? Në prezencë të ati... Në prezencë. I kemi dyme, e ka shumë Reza Vlaza, sepse rapsot tonë kanë qenë, kanë rol transishëm edhe në bardin e trashëgëmis, historis, motivim, frymëzim, për gjithë shka. Reza Vlaza, jo vetëm basariza që unë nuk kom posë fatin të sho lajë të kënu e, po të gjithë rapsot përveç kongës, kanë ditë edhe me treguë. Reza Vlaza ka qenë antori nderi i kastriatve dhe kom posë nderin e kom përcjellun me një emision radio televizionin e Prishtinës. Bravo. Në tëllët e 4-5. No, bravo. Shumë ka qenë. Mos mjeku të qujnë fatlum që e ke posë, më thonë, pjesë unë për vete nuk kom posë në i. Mirë po kone vundit kom lezu për Bacën Reza edhe e ndëgjoj. Meni me gjilis ku po kënoke Reza Vlaza, tonë kështu ishin bon sy e vesh, se ta kojnë keme një e me po. Tash, në atë moment e shetë që po vjenë, musafir njoj bashkëtori u dëmës.
pyen rej strofën, qysh ke tuk nuk kanë kreshnike tjera dashnise, filloj e tha, po e kënën kongën, mos u bo argati huj, se në fund sidhim është kërkujt. E tjaj u që u e dul. A u që u e dul. Po, mos u bon argati huj, se në fund sidhim është kuj. Po është edhe tjetra, me një od ishin mletë të në burat e sene, tash njeni peshe aty që është një musafir një bashkëpunëtor i Udbës. Por mi aftorek vëmendjen tonëve atyne që kujdes që ka po foli, po thot ta e more bura, tha qas bova ki, tha. Një ditatur këty pe i pazari, tha, peshe i djallë, tha, 2-300 copa dhenë, tha, që se la me mirë se tjetra, po tha, kish ku, tha, tja kish li, tha, qenit komunën. Tha, shmujta më nëllë, pa, vyt me i thonë, një vëtë jo një mirë dërë këtë dhenë e desh e ogi që i paske, pse komunën e ke lidhë qenit e jo, dashit, a, tha, basi ja ku blidhë qenit, tha, se kjo atinza. Me u gjinja për t'i vëtë. Edhe tonë e mërën vesh atë që nuk banë për me u nëritë. Riza, po këthejm prap, meni me gjilis kështu, kënëjke Riza Blas, e njoni për të të basariz në knoqe, po e kom një kong që e kënën ti kom qefëm a kënën, po për e basta, cilën kong, rushe regjën, tha, rushe regjën, ja kënëj rushe regjën, falim njës, mas 15 minutave, apet për të basariz bre, a bon bre dhe njëherë, e këshyri, po hajt bre basta, a bon njëherë, ja kënëj dhe njëherë, ku a ishko një pangishëm, mas një gjysore, basariz, a bon njëherë, o burë, tha, unë ta kënëj të insa, ba, po këtës unë ta bi. Thank you.
mujtë me vret anekdotat, tash s'po du me bo dalime, po kanë qenë ma shumë njerës të rafshit, apo të marsijës që i kanë bo anekdotat. Në fakt, trashëgëmija është rujt, literësia gojore, se kjo trashëgëmija është rujt edhe sot në ashta në zonat e larta, në për zonat rurale, jo urbane, ruhet pak ma shumë. Me që ta saj për këtë trevave dhe rafsheve, fillimisht unë kun kam menu që një treve caktune ka ma shumë. Mirë po, vetë kur kum fillu me imledhë dhe me qitë letër, ma kam demantu këte, sepse nuk është vetëm një trevë, nuk është se ka vetëm një trevë. Edhe autor tjerë, Ferizajas, që kanë bëtu këtë vëllime, kanë demantu këte, dhe ka të sësë dhe strevë, për shumë kemi anekdota nga Lapi. Dhe në ka aromë gjakove. Po, treva të ndryshme. Nuk janë si po. Nuk kanë, dhe më thonë, nuk kanë dalim, dhe më thonë, këto. Këto ndodhin kuda dhe kurda. Edhe sot kemi anekdotë që ndodhin. E mira anekdotës është aty ku ndodhë, për shembull, kur rastis dikush që e pëlqen, me tregu të Musa, të te, të dikush tjetër, deri sot mbinë taj që e ka dorën me shkruan. Hajde një anekdotë tonën me sigurim. Na në jetën e përditshme, se cilit mund t'i ndodhë që i ndodhin, dhe më thonë këto anekdotat, po, kur nuk e ka shumë pasion, e ndëgjën i pëlqen edhe ikë. Mun vjen njani me e siguru atyë, pasa Mustaf Kirë, dhe më thotë, e kishit një mzata i veresi. Mirë pa i zoti mzatit, se kishtë donë parët, vjen me bo registrimin të unë, dhe thotë, sa ferje marë me e siguru kirë, me bo veresi. Thash, pasa Mustaf, po vjen keq, po i mështu nuk moj, se e kam blej i lokal që aty, tha. O, Muzafer, tha, mu ma ka kojtë në nënë mëzalti, së në së kësharë dhe të kushtu e. Kërkojmë falje, edhe këtu e në pjesë të po, paka shumë, edhe Muzaferi, jo vetëm neve, po dhe shikus, besoj, ju ka sjell një freski, sepse kanë nevojë dhe gjeneratat shumë, tri e treja, me i dit edhe këto pjesë të folklorit tonë që ka ndodhë në Përoda, pa dalen. Po këto të regojnë edhe historinë edhe vujtjet e poplit tonë. Sa i ke botue libra me këtë me anekdota? Kjo është ribotimi tret për mëna 3 viteve. Në se cilin botimi kom pasën nga 500 eksemplar. Jam i fasionum se si është pëlqy dhe sa pëlqy dhe sa kërkohet, dhe më thonë, e thasht nga gjitha trevat edhe prej gjitha profesioneve për gjitha moshave. E veçanta është sepse e pëlqejnë shumë edhe moshat e reja, më shkruajnë, tregojnë, domethënë doin me i tregu, ka rase kur kam dëgju anekdotë për moshës të reja që ka porosi anekdotike dhe një anekdotë që ka ndodhur shumë herët, po tregon për vujtjet tona. Në familje miqasohen me miq dhe vinë miq spari. Tash këtu në herë kanë nejt kryesisht në Përoda, mosafert, gratë gatuin pite, laknor na i themi. Kur dër laknuri prej furës e çon pesht madhën se dhe fëmit. Fëmit i shojnë pitën, lakmojnë, pa ta se e vapin i qëndritet e oda dhe shkojnë të dera odës thonë. O Musafer, Musahar një kejtë, le në ndo për neve. Kur i një nëzoja shpisë, thot, qyshbre, thot, kini shko, kini folë të dera odës, thot, që na kini korit fisin, thot, e shpinë. Sa të shkojnë, thot, shkojnë Musafer, se kom ju mytë baba ju. Ata të shkretit, tutën që pojrej baba, shkojnë të dera dhe thonë, o Musafer. Hane kejt, mos leni kur gjamë. Me thonë drejtin jo me mësënu, sepse më kanë dalë, ka gjatë kohë sa e shkusha këtë anekdot, më kanë dalë fëmite me, fëmite vlajt, të motrës, ka mujtë me qenë baba jemë, ka mujtë me qenë vlaj jemë, kushdo. Më thonë, kjo e tregon edhe për vujtë që i kena kajtë. Po, këto i përfshin jetën të... E përdeshme në përgjësit. Tërshme. Absolutisht. Në gjdo mënyrë, edhe në situata të regjimeve, edhe të varfërijës, e të skamës, e të vujtjeve. Që ke libera të me morë me vete, është atë me po? Êshtë regull, dhe më thonë, dhe kur nuk ka për krejt, këto këti në fakt si... Mu më ke dhonë herët. Si... Shumë ofër. Heqës. Këto do t'alo ty, po... Jo, unë e alo televizionit. Televizionit, po unë do t'bëj kujdes edhe të zotit kësaj kule, dhe më thonë t'i lej një pëllim. Fandirit. Që tome? E gjej një pëllim tjetër, sepse kjo... që jepët nuk bartët të këtjetër. Falemderit. Falemderit shumë, Muzafer. Përgëzojmë për kohën që e ke nda edhe të jesh pjesë e emisionit tonë, po një ndërkohë edhe të ansamblit të Kastriot Ferizajt. Unë do t'i falemderit ju televizionin edhe të Zotin e Kullës, po gjithmonë në veçanti dhe më thonë ansamblin Kastriotët e Ferizajt. Falemderit shumë. Të cilët janë edhe frëmzim. Falemderit dhe për librën, edhe Zotit Keshnet, edhe shumë tjera,
t'jesh një mbledhës edhe hulumtus i devotshëm. Faleminderit. Edhe mos na mbesh vetëm këtë emision, po edhe në emisione tjera, sepse anekdotat nuk bëhen monoton, se gjithçka ti tregon diçka të reja që son ndihmë. Absolutisht, me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Një duar të rëfiqe të të zotëri Muzaferin. Faleminderit shumë. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promoplast. Dyerdhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cila ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante. Hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roletat aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe pa zhurm. Xham i cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk lëto ftoftin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.